unë jam Idrisi dhe du mi u tregu një anër të keqe që e kam pa më ram. Isha në shpiteme, po kërkush nuk më shike. Kjo është gruaja me shpresë. Shpresë, këtu jam. Oj shpresë, apo më ninë, apo më she. Po më duke që kam dek. Pse po përtasin fëmijët e mi? Normal, pronë. Ne gjithmonë për lami për shkak të pronës. Jo, nuk banë kështu. Gojeni nanën. Edhe qika jeme është pjesë e familjes. Stop! Naluni! Shfarë ndre kiqë. Jo, nuk lejoj kjo me ndodhë për një me. Dashnije barabartë, drejta barabartë.